Bujqësia duhet jetë në themel të modelit të ri ekonomik që i nevojit e të vendit. Gjatë një takimi me fermer dhe agropërpunues në Lushnjë, guvernatori Bankës së Shqipërisë, Erdian Fullani, tha se potencialet e bujqësis janë shfrytzuar shumë pak në drejtim të kreditimit. Cikli ekonomisë ka ndryshuar dhe bankat nuk sigurojnë dot aq lehtë volume biznesi duke kredituar bizneset e ndërtimit apo të shërbimeve. Bujqësia ka nevojë për bankat, por edhe bankat ka nevojë për bujqësinë. Fermat mesatare vazhdojnë të mbeten relativisht të vogla, duke mos lejuar zhvillimin, rritjen e produktivitetit mesatar, ose si thuhet ndryshe nga ne, të rritjen e ekonomisë të shkallës. Arsyet për këtë zhvillim janë shumëta. Mungesa e një tregu normal toke dhe për shkak të problemeve të pronësisë natyrshëm luan një rol të rëndësishëm kjo në krijimin e fermave të mëdha dhe prodhuesit e njëkohësisht në konkurrencën e këtij sektori. Këto probleme ndikojnë edhe në marrëdhënien e sektorit bujqësor me banka dhe njëkohësisht në aktivitetin kredituës në banka. Vështirësit për të kredituar bujqësin lidhen me parcelizimin dhe informalitetin e fermave, me mungesën e certifikatave të pronësisë për tokën dhe me mungesën e certifikimit të produkteve bujqësore. Sipas guvernatorit, bankat janë shumë të interesuara për bujqësinë dhe adresimi këtyre problemeve do të rrisë kredin për këtë sektor. Një nga arsyet pse bankat hezitojnë për të rritur kreditimin e tyre është mospasja e një informacioni të plot mbi fermat dhe produktet e tyre. Akoma më tej, nivelet e certifikimit cilësisë për produktet shqiptare mbeten të ulta. Mungesa e një formalizimi edhe për çështjet si mbajtja e rregullt e informacioneve dhe statistikave të pronësisë e atyre financiare dëshmon për kredibilitetin e fermerëve që në hapat e parë të procesit kredidhënës. Gjykoj se ka hapësirë për një ndërhyrje të kujdesshme të institucioneve publike, jo për të dënuar fermerët në rast, por për të